Sot jemi në një qytet të mpakur dhe të vogël në skaj të diellit mesdhetar me histori në fakt të rënd për nga përmbajtja. Bëhet fjalë për një qytet e cila shpërfaqet si ngrehin në kulturën politike dhe në bukurinë gjeostrategjike të saj, Kanina, e cila rrethohet me të vërteta të pamohueshme. Një prej syresh është dhe një thënie e cila më pëlqen shumë ta ndaj me ju. Nëse do të prishej vlora, rregullonte Kanina. Nëse do të prishej Kanina, nuk e rregullonte vlora. Po çfarë ndodh sot këtu? Cilat janë ndjesit në memorien e kaninjotëve? Për gjatë historisë dhe jo vetëm, unë njoftoj që t'i kalojmë bashkë këto minuta. Nga të dhënat historike, Kanina duket qartë se ka qenë rrjedhën e shekujve kryeqendra administrative, ekonomike, kulturore, politike, ushtarake e fetare më e hershme e Trevës Labrore e më gjërë. Falpamjes mahnitse dhe pozicionit gjeostrategjik ka qenë syri, veshi, parzmi dhe shtylla kurizore luftrave për liri e pavarësi, si dhe burim i pashtershëm urtimi e frymëzimi atë dhe dashës për bashkimin e trojeve të kombit shqiptar në një shtet të vetëm. Kombi shqiptar hynte në shekullin e 20 i ngarkuar me një detyrë historike të rëndë e përfundimtare. Duhej t'i jepte fund robërisë shekullore dhe të formonte shtetin e vet të pambarur. Por më legjendari dhe emblematiku, si kryeministër, mbeti në kujtesën e Shqipërisë së peripecive, plaku mjekërbardh Ismail Bey Vlora, apo si shumë rrahur në historinë e përgjithësuar ton i ndrituri Ismail Qemali. Buri i rrallë që fati e solli në dallgët e historisë i pari shtet formues në brigjet e Shqipërisë, si burrin e madh të pavarësisë së kombit shqiptar. Për këtë shkak, historik si fatlum, këtë peshë mban mbi supe vetlindja e tij, Kanina. Balkoni lulzuar në lavdje histori të larmishme të shumë llojit që e bën dhe më të dukshme këtë ngrehin të mbivendosur të kulturës politike dhe bukurisë rrallë gjeostrategjike. Kanina është vatra e parë e memorizuar në histori si shesh korrente të larta të kapaciteteve dhe profileve interesant. Si duket, kënga e valve i ripërkundrual këtij peizazhi shpirtëror të ngarkuar me patriotizëm e cilësi të karakterit njerëzor. Rrugtimin do ta bëja me kastriotin. Dhe do ndërtonim së bashku psikën e një qytete për mbi vlorë, fizionomin dhe arkitekturën e shpirtit të rradhëve të labirisë, aty, mbi kalan e Kaninës. Sa do e madhe është historia, mua gjithere më shumë mështojtë kurioziteti se cila është në të vërtet historia e Kaninës. Kanina, si vëndbanim i hershëm, ka dhe një histori të hershme dhe në vazhdimësi, deri në ditë e sotme. Nga ky vënd, nga kjo trev, kanë dalë njerëz të mençur, njerëz të shkolluar, njerëz shtetëbërës. Më duket se burrat më të zotë mençur kanë dalë prej kësaj qytete. Dhe nuk kanë qenë pak, po disa administratorë shtetëformues. Shumë njerëz, shumë kuadro, shumë bijë të këtij vendi kanë dalë drejtues udhëheqës. Ai që jemi mbledhur sot, siç do thoshte një lap, është Ismail Bey Vlora apo jo? Ai është biri Kaninës dhe me atë jo vetëm që krenohemi ne, krenohet gjithë Shqipëria, gjithë kombi shqiptar. Absolutisht. Gjithë kombi shqiptar krenohet. Ne në këto ditë jemi në ditë feste, festojmë për vjetorin e shpalljes pavarësisë. Kontributi i kaninjotëve në këtë fest ka qenë i pakrahasueshëm. Po mirë. Kaninjotët ishin ata që i dhanë një mbështetje shumë të fuqishme ekonomike Ismail Beut, kur vajti brodhi Evropën për shpalljen e pavarësisë.
Po sa e trashëguar është ndërbreza e gjitha kjo? Si janë sot kanë një? Është shumë e trashëguar. Në qoftë se ka patriotizëm në Shqipëri, kaninjotët janë të veçantët që e kanë këtë patriotizëm. Kanina, pararoja e Laboris, ka hequr të zitë e Ullirit. Bitë kanë vërshuar legionet romake, bizantine, hunët e Atilës, normanët, anzhuinët, slavët, osmanët, venecianët, italianët dhe gjermanë. Ata plaçkitën, dogjën, shfarosën, e bën të domosdoshëm emigrimin e popullatës në rast të parë të banorëve rrufepritës Kaninës. Kaluan në këtë vend njerëz altruistë që për hir të ideve që kishin, dolën në mal dhe luftuan për një kaos që u duket drejt. Apo jo? Po. Cili është komenti juaj? Ja, komenti im është ky. Vlora është e dalluar për patriotizmin. Por Kanina është e shkuar për patriotizmin. Pse? Ka një arsye. Kanina është porta e parë, është postobloku, është tabela me të cilën janë përballur të gjitha ordhit me qëllime pushtuese. Këtu janë përballur. Dhe kur kjo kala u bë kalaja kryesore dhe me vjetra dhe u bë flamur, u ndërtuan dhe kalat tjera dhe në përmjet saj drejtoshin edhe kalat e tjera në të gjitha ato kodrat e lumit të Vlorës. Sinjalet e saj për luft, për zjarë, për mbrojtje jepeshin nga kjo kala. Ishte janari vitit 1919, kur plaku i Vlorës do të ndëronte jetë në Perugia të Italisë. Në një kodër të Kaninës, populli i Vlorës përcolli arkëmortin e Ismail Qemalit. Për poeti Ali Aslani, aso kohë kryetar bashkia, nuk pranoi të merrte në dorëzim burrin e madh pa u mbuluar me flamurin kombëtar. Kështu italianët u sprapsën dhe në rrënjët e Kaninës së tij, Ismail Qemali shkoi. Ku jetonte Ismail Bey Vlora? Ismail Bey Vlora ka jetuar në sarajet e tyre që ishin 16 dhoma. Ku? Aty për brisa hatit ku është kodra. Për brisa hatit ku është kodra, por sot e rënuar. Po shkojmë mirë? Kupto, do shkojmë pa tjetër. Ikim. Do shkojmë pa tjetër. Ja, këtu kanë qënë sarajet. Këtu kanë qënë sarajet? Këtu kanë qënë sarajet. Se nazuri dhe shio? Sarajet kanë qënë me 16 dhoma. Me 16 dhoma? Dhe sto kanë vetur vetëm rënoja, ta bëjo? Këtu janë tash i rënojat e atyre, janë të mbulora, i kanë mbuluar myku i lashtësis, si them. Ta një salajgje janë këtu në kanë? Këtu janë 5 lagje që rrethojnë kalan, rreth e rreth kalas janë 5 lagje. Po sa banor ka këtu në kalan? Këtu mund të jenë rreth, tashi janë të larguar, dhe 2/3 e popullsisë janë të larguara, edhe sidomos brez i ri që janë edhe me familje, me fëmijë, kanë ngelur kryesisht moshatarët dhe disa djemë të rallë që... A vinë vizitorë dhe vizitojnë të kala? Këtu vinë vizitorë, po thuaj se çdo ditë vinë vizitorë. Pastaj Kosova, Maqedonia, do shqiptarët e Kosovës dhe të Maqedonisë, kuptohet? Ata vinë, po thuaj se çdo të shtunë të dielë me autobuza vazhdimisht. Ne folëm vetëm për burrat. Po. Ata që dikur ekzistonin, a kam burra sot? Ka bura shumë dhe mirë sot, duhet i njoshin që të jetosh me ta, Në vakë në dilja diku tjetër, po më pëlqeo kjo vendimi, që kisha në mund, për të bërdo paralele në burave të dikur shumë e burat sot. Ka edhe sot burra. Ka. Ka burra shumë të mirë. Burra që bëjnë ligjin, the mund. Jo, ne ligjin nuk e bëjmë me forcë, ne ligjin e bëjmë me ide, me bindje, me fisnikri, nuk e bëjmë me forcë ligjin, nuk bëjmë dot ligj. Ligji nuk bëhet me forcë, nuk ligji i bëjmë me mend. Ne i bëjmë me mend, kaq sa më shumë e shkrim mençurin tonë,
ka burra të gjitha moshave. Jo vetëm se un jam moshatar, po ka edhe burra, po ta them seriozisht, ka edhe burra të moshave të reja, diem të moshave të reja që si thua të japin mend. Përpara se të largohem dhe të udhtoj pak në për histori. Po, gratë besoj, apo? Po. Them kështu në një disa vjersha të mia. O moj vajza kalinjote, bukuri e kësaj bote. Le të mbetemi pak tek lirika. Nga buron gjithë kjo lirik këtu në Kanin? Nga është gjithë kjo muzë? Mos ndoshta nga ky deti? Gjo. Deti i hapur. Deti val këtu, që përvajson kërë rrasët këtu në Kaninë, këtu në Kalanë e Kaninës ku ndodhemi, këtu është një mbrekulli, është një panoram që nuk e ka asnjë vend i botës. Këtu mund të shikosh nga kjo kala dhe po dalim pak më lart, do të shohm lum, do të shohm det, do të shohm liqen, do të shohm kënet, do të shohm mishull, do të shohm gadishull, do të shohm mal, do të shikojm bor, do të shikojm lule dhe trëndelin, do të shikojm pyll, do të shikojm njerëz të gëzuar. Moj kanina gjithë lezete, moje madhja në krajinë, paqe bardhe kësa jetë. Fshati sot duket gati i braktisur dhe janë shumë pak familje ato që pranojnë të flasin. Përgjithsisht, gratë shkojnë punojnë në qytetin e Vlorës, por rasti i Letës ishte ndryshe. Ajo ishte binga Dukati, gjithë jetën e kishe kaluar në Kaninë. Më ofroi kafe të ngrohtë sa po mori vesh që kisha shkelur në Kaninën e historive të mëdha, duke më rrëfyer dëshirën e saj të madhe në qendistari. Përshëndetje! Më falni se hyra si... Jura si patrokitur, a ti hesh këto? Jo. Si e? Faleminderit, si duket? Përshëndetje. Tieni? Mirë, po ti mirë? Jesh shumë ftohtë dhe duhet të strehohesh aty ku. Ku të duash? Po si? Këta. Faleminderit. Urvani? Rim këtu. Urvani. Urdhot. Apo erda, se si i morë, to se si më erdhen të gjitha, faleminderit. Se si më erdhen të gjitha për para syve. Mikpritja, tradita. Ti kjo. Shpite më dha, shpite mira, kështu presin. Tani ti zi... Kanina ashtë pi prisin. Je bi në Dukat. Po, po. Si ka qënë kanina? Shumë bukur. Shumë e bukur ka qënë dhe atere kur ka qënë kohë e pare. Shumë e bukur a vetani, njës mikpritës në punë të tyre. A shkon njërë me njëri tjetërin? Ani, do themi prisheve me shortjen apo me fëmijën, jo me fshatin. Ka dhe shumë të mirë, ka dhe një që mund të kenë një ambicje. Po, për që si shkoni mjetë? Po, s'kemi gjithë ndarë. Si është jetosh këtu? Këtu është jetosh që po të kesh tokën tënde, punën tënde. Ullin të tu, thome. Po, të gjitha, të vështosh punën tënde, je okej. Okay. Të më të razosh me gjitonin, me tjetrin, me tjetrin. Jemi okej. Okay. Ke punuar... Unë kam punuar që vajzë. Që vajzë? Në dashë përbizë, në dashë qëndima, në dashë tërë. E para kam pajë në të që i themi, ne pajë. Kam të qendrot, bizat, tjera, i kam aty, mba, aty se femë. Kur të më vinë nusë e djali, do i shorë nusëja që i kam pako. Ku e mba pajë në pëshurisë? Ja do të themu. Ke marë qesin? Po. Nga ky është qelsi, ne sa po zbuluam qelsin e zonjës Leta në Kaninë. Po, këto janë pajat. Paja pleqëris? Po, që i bëj punosën e djalit, për shtëpit, qendro, bizat, tëra. Tani, unë kisha dëgjuar pajën e dasmës, po të pleqëris? Jo, unë bëj të pleqëris. Leta boga pajën e pleqëris. Tu në Kaninë do ta pleqërosh? Ku ti e të shkruara? Ku ti gjithë të papuqe me Leta? Në kam punosën e djalit. Për nusën e djalit, po s'ka ardhur akoma. Kur të vij. Këto janë qendra. Po, qendra. Këti shora i.
Si sa bukuri pas ke bër? Këto për ëmbëlsira. Për ëmbëlsira, pra i kemi, këto. Kemi veç për... Këto për ëmbëlsira. Këto janë... Janë veç për ëmbëlsira? Po, po, po. Këto janë për tabaka. Shi, shi, shi. Do me thë nuk se tabaka. Do të... Për tabaka. U përshëm qefi që... Shumë falem derit ve juve. Dale se hapun. Ja, ja, ku janë. Meri. Afri, me një kjesë ka tja. Ti kësot. Shumë falem derit ve juve. Për respektin. Jeni të mirë pritu kur të doni. Vatra Kaninjote është nga hera e ngrohtë. Tradicionale aty është kulaçi, byreku me lagra të egra, zogj në tavë, vaj ullirit, reçeli i fikut dhe gjalpi i tundur në dybek. Kanina, rrugën e së ardhmes, e ka mbështetur tërsisht tek e kaluara. Këtu ka mira rënj ulliri. Në fushën ekonomike, ulliri ka qenë kultura bazë, nga e cila ka dalë dhe shpreha e famshme, të cilën unë e përmenda në hyrje të emisionit. Nëse e prishe i Vlora e rregullon të kanina, dhe nëse prishe kanina nuk e rregullon të Vlora, për këtë arsye. Ajo vazhdon të qëndroj me besnikëri dhe sot, dhe ne tashmë, do të shohim se si prodhohet vaj ullirit bio, këtu në këtë qytez. Këtu peshojt ulliri? Këtu? Po. Pra këtu bëm ne? Sa file thasët? Thasët që vjelin këta? Po. Kaniniotët, apo jo? Po. Sa kile kemi si janë sot? Sot. Apo? Jo, e kemi kështë një marat. Kush e manë mëndë? Do me thënë, procedura është e tilë që këtu... Kandari. Kandari. Pasaj vjen i dhe në të koshi. Po. Në koshin dhe avatrice që lajen. A, që pastrojnë? Po, lajen pastrojnë. Pasaj vjen të mulliri pluen. Pasaj rime për ata dy bunkjerët edhe... Po tani ju këtë e drektoni në gjithë Florën, qërë që ndonë? Në gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë? Po. Êshtë vaj i mirë shumë? Ska më të mirë, Kaninjoti. Kaninjoti, pra. Leta ndi të kim nga për procedurën. Pas i dola nga fabrika e vajt, pak më poshtë dhe të shuaja një plak, veshur në dzeza, po pastron të ullind, nuk ezitova të këmbeja dy fjallë me të. Ju keni e mira rënjë ullirë këtë kanin. Po, mira, ku shka në qinë? Po, ajde ti ndërmu po pastro dhe flasë. Ku shka në qinë? Të ndimoj dhe unë. Kam ardhur në kanin për të kuptuar se si është kanina sot me, në krahasim me kaninën që ka qenë dje. Po, po, në kaninën që ka qenë dje është shumë, shumë mirë me atë krahasimin e atërshmi. Atë e kemi ishim kooperativë edhe punonim për kolegun, për të tërë. Po, tani punonim për vetën, do të thuash. Na shim punonim për vetën tonë, kush është i zoti i qonë edhe më shumë ulli edhe merë edhe më shumë prodhime. Ju keni këshu ullin këtu? Neve kemi. Keni, ja. Kemi të ndëra, ndaj na... Kuna i kanë dhënë kooperativë atëre. Kanina nëse lavdëruar, ka njerëz të kulturuar, njerëz të zgjuar, njerëz me shkollë. Ti sa fëmijë ke vet? Un kam 9. 9 fëmijë. 6 çupa e 3 djem i kam martuar 6. Ke 9 fëmijë na? Dhe ma tregon tani në fund si pa ta kesh. Kam të 9 se 3 djem dhe 6 çupa ti kam martuar. Po me çi ushjeve 9 fëmijë. Ne me kooperativën. Sa vjeç je ti? Un jam 82. 82 nëna? Nuk dukesh. Po duke mu se unë kam equr dhe në qikës. Kur ke shumë edhe fëmit... Së si ka ishë më folë pak për atë kohën? Të plakën, atëre ka qenë koha...
keqe, nuk ka qenë. Po se ju keni histori shumë, prandaj them. Çfarë histori? Ja, histori në kooperativë kam qenë, në kooperativ. Kam punuar dhe në Fort Bukus, edhe në brigadë, edhe në Meulli, edhe këto me. Këto tani ku i mblodhe ti? Këto i ka shkuar. Këto i ka shkundur djali? Po. I ka shkuar. Po i shkundën. Si e godisni ju pemën e Ollirit? Se unë di një sekret që për të mos e dëmtuar, pemën me shkop. Me shkop. Edhe nuk e dëmton. Po. Shkopi se dëmton. Pastaj kur është i vogël Filiz, Olliri, neve e shkoqim me dorë. Edhe edhe në përthasa. Në përthasa. Pastaj e çoni, no? Pastaj i çojmë në makinë të vaj, të bëjmë vaj. Po, pra në makinën e vaj. Keni ju këtu makinë vaj, më duket. Kemi makinë vaj në Vlorë. Edhe në Kaninka, po në Vlorë. Aty bishka dërmis, aty vaj, vajs. Okay. Po, ja të vaj kemi. Keni shumë vaj, pra? Kemi, kemi. Erdhën 10. Bëm një dy kontal vaj si vjetës, pa mund të bëjmë dhe në qëmë shumë. E shisë një pas taj vaj? Po, dhe shesëm. Po, se që duham gjitha ta? Po, aj shumë keni. Aj shumë. Aj shumë. Ja më isa rrinjë uli kemi, i mbledhëm, i shtipëm, i shpjem në makinë, mëlsojmë që kështu. Po, ju mbajni me këtë trektin e vajt për... Jo, edhe me punë. Hajde të ndihmojmë çik. Jo. Kanina padyshim është një arsye madhe për t'u vizituar. Një nga ato arsye që i rri përkundrual peizazhit natyror dhe shpirtëror, të ngarkuar me patriotizëm e cilësi të karakterit njerëzor. Një arsye që kjo guvë e lartësuar të ketë privilegjin e papërsëritur e kuptim plot të ekzistencës së saj në memuarat e rëndësishëm të një vendi si Shqipëria. E ndërsa po i mendoja të gjitha këto, në det sikur u shua një imazh. Ai i shqiponjës dy krenore. U ndjeva mirë.